do më dhimi? Jo, jo, e kam dorën e lehtë. Mos u shqet. Okej. Mos më lëviz. Ja dhe një sekund zemër se... Po më mirë Sara, që s'më mirë asirë kontë. Kushe di që ka. Alo? Ua, Cindy, bogati, gjeme se do t'i për fotot. Fotot? Me aparat? Po që aparati, mi që aparati, mi të stadje t'jemi në. Jo, po mere trika, me që t'i bëjmë me galaxi? Po jo, mi jo, të më bëjmë i dashur i fundit e fundit. I dashuri? I dashuri jutë mi? Pa i sigur s'kshe lek. Lek s'ka i ma jo, po ka kam u s'kedin. Kedin, ky poshi që nga fat. Fitoj Milani. Po mirë pra mirë, mirë, ja të mbaroj se kam pak punë të them. Hajtë të shifemi. Po hajtë. Kot më këthonë, pa që fadhi në... Foto do i bëjmë në... Po jemi telefonin tatë, me time. Ok, zemër, shifë të ne. Kusurin mund të ambash, zemër. Këtë rëndafili që në shumë i bukur. Këtu mund të prishet edhe telefoni, apo ja? Qa bërni? Idet kushtojnë, zemër. Do marrë të ri unë tani. Atje po shkoj. Fol, fol, hajt. Merë telefonin uj. Telefonin ri që deva moj? Qa i rithua, më qa i rithua? Ke dy muaj shma të blerë. I rithua këti ti? Po, mra në uj. Seriozisht e kjeti telefonit, thot. Nuk kujtova se do më lije sot këtu në mes lokalit telefonit. Qa... Po, valla i, dhe mi këshelon ty se telefonin, po. Ma për të shofë mirë. E kam parë unë zemër nuk bëhet. Ma jep të shofë. Ma jep. Na. Rof. Zbot. Shu, është të besim të kete mija. A kam? Po, vazhdo, vazhdo shifu të kam rëlloja. Po, kjo s'ka asgjo. Asgjë. Po është në rregull, moj. Është në rregull, vetëm boksin ka. Ti ka rënë në ujë, në ujë, ujë, ujë. Ma jep këtu. Ujë, ujë, po 5 minuta pun kam unë. 5 minuta pun. Sa të shkoj te një shoku im, këtu afër është. 5 minuta. Ta rregulloj direkt. Kur të vije ke gati. 5 minuta këtu prit. Direkt. S'ke faj ti kam faj unë, po ha. Përshëndetje. Përshëndetje. Mund të më dimosh me diçka të vogël? Po pa tjetër. Jo, është boksi. Ka një problem me boksin. I veshit apo boksi poshtë? I veshit. I veshit. Nuk dëgjohet mirë. Mund ta riparojmë pak? Ja rregulloj në sekond. Okej. Okay. Përshëndetje. Çemi. E keni gati, është në rregull. Okej. Okay. Shumë faleminderit. Mirupafshim. Opo.
Urdhëro zonjush. E rregullova. Unë për ty shkoj në fund të botës, jo më për telefonin. Ta di ish kaq. E di, e di, ta morë. Por fakt dai ti më po mat, si vini, nuk është, nuk është keq. Po të mërë ke parë sa të bukur e bën fotot ai. Imagjino se ti më bën dhe fotot të dar, mua sa bukur të dilin me atë. Po që du fotot në darkun ti e ju live, s'kam se qofë në foton ty. Nuk ke që do. Nuk ke që do. Mirë, një minut, një minut. Qa kemi? Qo, mo qo, qo, se më theve telefonin, a nuk e pe telefonin aty? Qa bën mos i urish me telefonin tim ti? Mos i e le ti aty, qa të bën telefonit anit? Qa se ke fyrë, se të regoj ju. Qa kami? Shqipe që ke bëma? Për në marë se e busa i derë, telefonat i thynë tani po tulle sipër. Si u thy kë? Po hapra si u thy, këtë e mëndjen ti? Që të bëjë unë të armi, sëri unë të telefon, ha falë! Më baj me kluf... Fere glove! Më baj me kluf... Që të baj me kluf, ma? Të më tali Sara, o? Ska për tala Sara... Që sa... të tali Instagram, ha, si? Duket, muja bën, duket! Më falë o shpirë se nuk e pash, për zotin se pash! Po normal, të jasë gjithë që! Fikë në ndej me vrak se kusht me në telefon, normal! Hajde, hajde. Do të dhjo në telefon të ri, direkt. Që këpetë mos u mërzit. Mos u mërzit, të lutem. Ta blej unë telefon e ri, qa deshe? Ta blej unë. Telefon të ri? Po telefon të ri pra. 12 për maxin? 12 për maxin. Got? Qa ngjyre duash ti, ta blej shpirti jot, mos u mërzit. Në vërtet? Po më premtoj që do jemi në rregull bashkë. Të tua, jemi i miri. Më i bukur se ty nuk është, nuk është më i bukur se ty. Është mirë. Është shumë mirë. Faleminderit. Hajde. Ikim.